Kur u bo topi ma shumë se një lodër për ty, Arbër? Me futbollën e pej fëminis, pej 5 vjeç, ja kom nisë më marrë, ja kom fillu prej atëherit, amo menoj që futbolli edhe e ndjej që u kon prej se kom lind diqysh edhe afrimiteti që e kom pas e kom një atë lumturin gjithmonë, po na edhe familjarisht jena kon adin që kena nxjerr sportista, futbollista të mirë edhe pse u kon kohë e luftës, po familjarisht ka që din futboll me lujt. Po menoj mas moshës 10 vjeçare e kom një atë sen që besoj që kam e pas një të ardhme edhe pse ka ndodhur situata që nuk kanë shku që kom dasht tonë. Normalisht, po, e ardhmja është e mirë, po, e ardhmja është që e bën të mirë pjesën e futbollit. Qysh është më kon një futbollist në Kosovë? Një gol shumë të fortë e ka dhonë, kena me qit aty, kena me qit. Po, unë kom pas fatin me thonë që kom rri me qenë me ekipe edhe para se më konë të antarësum UEFA, edhe i kom rri ato etapa që u konë mirë në futboll dhe tash është tu përparu shumë. Është e vështirë në Kosovë se menoj që futbollisti nuk vlerësohet sa duhet sikur në vendet e jashtme. Futbollisti është artist, apo kupton diçka që është prej talentit. Në moshën 16 vjeçare kom debutu, tash pi bëj 9 vjet që jam me senior të lujt. Edhe në Gjilan nuk konë ëndra e ma e madhe Gjilani, normal, metet hala se unë jam rrit, pi fëmini jam rrit me ato ngjyra. Edhe pse nuk jam pjesë, Gjilani metet një kujtim jami që s'ka mu fshi kurr. Ma e vështira ka qenë e jam jam u largu pi Gjilanit, që e periudhë u kon isha i ri, sa fillova me lujt, tani ndodhën një vjet lujta rregullisht, po bona një farë emri se si lojtar i ri në qatë kohë kur kum lujt 18 vjet, rregullisht standard po foli, jo minuta të vogla, standard kum lujt. Tani ran 6 muaj nuk më inkuadrojke treneri. Edhe që aty u kon një dëshpërim i madh shumë për mua. A ke shku me naj trajner mirë? A ke pasur naj trajner mirë? Po, ja. Po, ja, i gare, po mendoj që u kon që kjo përballja në thonjza me trajnerat. Me, me këtë trajnerat unë problemin e vetëm që e kum pas është minutazha. Kështu personalisht. Gjithmonë ke lyp me lujt më shumë. Jum kon konkurrues. Edhe pse jum kon shumë i ri në mosh, nashta e kuptoj edhe çka kam pas. Kur e menon nashta po, tash e kupton më mirë. Po, besoj që unë e kum tregu veten që atëherë kur jum kon i ri, edhe e di që kum pas potencial edhe kam hala, po ka ndodhur senet që të rritin ty si karakter, apo kupton? Unë tash nuk e zo më dëshpërim nëse nuk luj një lojë ose dy ose ka ndodhur edhe tani tutje që ka pas mundësi që një trener nuk um ka shtin lojë. Po mas 3-4 loje ka ndodhur që më ja dëshmu të kundërtën.